Αμάν. Μπράβο, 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 μπράβο. Αμάν, μωρσέ. Η καγγέλου νοκόη την κολλήγου την μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ο τσίμου του δούας μπράβο, μωρσέ. Δεν θα φύγω η ώρα ψήμι. Του μπρεγουλούας με. Εξελέντε. Α το γιάν... Φούτουν κλάς. Φούτουν κλάς, φούτουν κλάς. Να πάει σε φύγω η ώρα, φύγω η ώρα. Προφεσόρι. Stop! Τίνι, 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 πάρ' του πάρα το δύο, του πάρα το δύο, πόκ! Όπα, καρσένει την καγκαλιά! Σηκώνει η μόνη... Λούταν, βάζε αβάς, σαν παρέ μουσίκα, μόνο να κάτω το σιγά, σιγά. Είσαι Αουρέλια Γκάτσε. Pak zërin dhe gjejate me fustanit një pëllëmbë, ja ku i ke. Janë këto nuset nuk na bëjnë. Me fustanit një pëllëmbë, gjej, gjej, pak zërin dhe gjejate. Janë këto nuset nuk na bëjnë. Ha? Nusja është në regull për qunin. Nënës nuk i përqen. I ka ikur mendja. O, me fustan... Edhe më duket. Ai studentë xhiri këtu në masaj më shumë. Po duhet thonë që tu themi çunave të gjej ti lënë. Tu themi djemve ti lënë që janë nojë janë lënë. Mrapa mrapa është çuni këtu. Po po këtu çuni. Ishte ardhur koha për një tjetër. Thon ku ti gjë nëse ja i lëmë, po ku ti gjë më. Mi mrapa çuni. Vetëm kaq kong kemi kong tjera sonte? Ë? Po. Jo, por jo. Po afron. Jo, por jo. Po kjorik. Po po çaj kërkon me kompjuterin e ri. Ë? 6 terabajt muzikë, po çaj gjë aty. Po ka dasur si do të ligjë ajo vllah. Mi mbrëma përshëndetje, mi se bini sa në rezortu në glanë. Haj, mi mbrëma shqiptar, ju rujtë zotin gjithë. Bajza nuk janë mi njërët në kamera, o kemi apo më duke si të shplara, mu adhe njërë. Jo më është e kalë të rehapur. Te prasish kapedanin, filmi kapedanin, ti dhejla i natën, ma gje pak regjia, ti dhejla i natën atje. E keni parasysh vajza, ha? Albert Vëria, i madhi Albert Vëria, që del natën me valigje. Që së shpirë nga... Së shpirë... Ma gjejemi për pak, ma gjejemi njëri të lutën, o quna, se unë do flasë, ndërko ma gjejemi pak në YouTube, që ta vejmë të takërë. Ëndrat, e ëndrat, që shef... Që shef kapedani, me letrat, me letrat. Që shpret atje nga palati dhe vrapon, mu ke sheshin në Teresa, ma të fustanin e bardhë, që të gjilliku në bardhë, ja ku i ke. Ma të këmishën e natës e bardhë. Ja ku i ke kapedane tona, që s'janë... O, këto nuset nuk na pëjnë... Atere, ka një mu kujtua mua, dhe kam të drejtë që mbrëm, s'kam thënë mi mbrëma. Mbrëm, nuk kam thënë mi mbrëm. E thesonte mërbërë. E thesonte e thashë. Atere, 067, 288, 888 është numri. Numri i cili duhet të dërgoni mesaje, foto, video, denoncime, filmime, qartë të doni jumër, qartë keni qefë, sepse si që keni thënë, gazetarët më të mirë jeni... Yve. Atere, video e parë pa humër ko, shpeto, regjia. Jepi, Klaudia, në ka sjetë një video. Klaudia? Ishe në Milano. Ishe në Milano, bre. Ja, dhe ke Klaudia. A, dhe kësa për relaxohet. A, me ke Klaudia. A, po shef Mashën, Arion. Mashën, Arion. Po shi sa urtë ri, shi sa urtë ri. Klaudia? Po. Kur e shjashtet në të një urtë, jo. Bjenë Shqipëri në truni pare. E, me, qive. E, ku ishe këtu? Në Piazza Duomo? E... Sa urtë që rrinë? A, pa tje, ja jo që dhe themrë në kërë këllosh, që mos bish mësysh, është ajo njëra. Se që është një. Hajde tjetra. Stop, e, situatë që arrejtë në do shabre njoni të kujtoj se afro pak të se më ka thitë në njona. Ja. Jo, më burri martum, kam bo hijame që unë, në që unë arabe. Kupa. Kupa. Për te qërë, gjaku në kejtë ati që dykur gjyshe tona e boshi me ushunjza. Me kupa. Sot e bo me kupa. Ka thonë profeti Muhammed, kupat dhe farë në zezë më si dani. Thirë një menjes. Ta jemi ke qeni? Pa, i cili po bën dush. Ky që ka bo si fok, minon? Pa. Fikë farë, e zuri gjumin dush. Ke pra dush pokat. Êshtë keq me të zonë gjumin dush. O, po, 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 u i ngrot, po, relax. E zuri shokun tim gjumin dush, po, momentit që u këput dhe vizje që ke ngrofta, e u marrë e punë. Edhe e fundit, shpetë se s'kemi ko. Leave my head alone. Leave me alone.
Do të luaj. Qas, sa po shke jonë ere, më të dojtë, e. Qipe, qipe. Ata, atë më mistrek, për më mimi qipe. Qipe, me qipe. Do të luaj, do të luaj. Kush ka një kafsh të tjë, kush tjë e kupën që duan të luaj. Kush ka një kafsh... Kap kapelen, Putin e të njere, mora Putin... Kush ka një kafsh në shtëpi dhe disa kafsh në punë, shumë i lumëtur. Unë për shumë u qenit im Zigit, ja mora një ditë Putin nga stomaku i parë. Kujt? Zigit, qenit im, ja mora Putin nga stomaku... Dhe më në i kishtë mbritur stomaku. Ja ndore. Putin e televizorit. Unë kishtë një palë në këto kufje dhe jashme. Pa. Me wireless. Veja njërën, plejoja dhe gjoja ke barë ku qenit. Ton, don, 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 mëgjithë muzikën, që tërë kishe? Êshtë për ta marë qenin, për ta fukë. Florida, që kishe ti ku përflisja unë? Se që thashun? Me kufjet, me këtë qeshe. A, oke. E di se janë për të dyja, të qmëndura. Janë të qmëndura pas humorit. Desi për humor. A vash, Florida, a vash, a vash. Do të bëhet edhe, do të bëhet refleks edhe. Kur të dalë në shrugve. O, zot, na sill një publicitet. O, zot, fut një publicitet të rështive këta. O, kjavo, publicitet kjavo, shpet. Lërg, budalej dhe. Atë morë të atjejtë, elhamdurila. Pas pak. 067-220-88-88. Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, bravo, bravo. Okej, atëre lagja pavarësia në Vlorë, për një Vlorë. Zoti Muharrem Memaj. Për një Vlorë. Ka paguar paratë në 2018-ën. Po. 35.000 euro, të gjitha për apartamentin e tij, gjysej 90 metra katror me gjithë ambientet e përbashkëta, a kupton? Se nuk është 90 metra vetëm kështu. Se këtu sot ka... Në 2018. Ti shesin ty ambjentet e përbashta, ja shesin dhe komshijut përbashta, dhe këti onash, pra, në qofë se gjithë shkala, katë jot ka 7 metrë katëror, gjithë se paguar 21 metrë katëror, se i paguim të 3 metrë katëror, po, anë i kësaj. Me logik duhet për pjeston, për sa familje janë ka, po... E, ha, të shi, pëndërtus janë ato, për si kërë. Si do e ha i blerë si shkret. A, dërëva. Mi po, do thot diku që problemi ka, shumire ka mërëvesh apo jo, që nuk ju ndot në shpi. Pse? Këtu të gjoni me vëmëndje. Se deri të një kuptuat diqka që, ama s'po ju në shpi në vetë, se s'ka qef me ju. Jo, jo, a i do të ju, është pensionist, bashkë me bashkëshorën të i pensionist, që majën 300.000 lek, jetë edhe me qera, dhe ata e dinë si ju adel funë mujtë, dhe si suplas shpirti. Por, historia është midis dy shokve dikur, të dy ndërtus. Morën leje ndërtimin bashkinë e Vlorës, se cili bëri nga një kullë dhe një kullë në tretë, në mes, dhe ndërtonin të dy bashkë. Pra njëri katë në parë, 2, 3, 4, pa themi, i tjetëri, 5, 6, 7. E din ato se si e kam darë. Një darë e këshu, unë bëj parën, ti të bëksh 3, 4, unë 6, 7, në ti 8, varja. Sot e këse dite, gjagji është i vetëmi që është prej e këti mos, e këtyre e keq kuptimit mes njëri tjetër, për qese vijgjësore, kujtion në një katë që nuk ishte të drejtë të shiste. Ka prek katët e tjetrit. Katët e tjetrit. Kjo që është një gjyqë, palati nuk kolaudohet sepse ka dhe një gjështes lartë, ndërko njëre nga sotrit profesorës të një kompanije që ka ndërtuar pra nga dy ortaka, thot që unë kam kërkuar kolaudim, për nuk është e vërtet se në bashkisë kam kërkuar asë njerë, ndërko thot nuk mund të i gjagjë brënda se ja rëshkiti gjagjë nuk e përgjësi për këtë tjerë që ka një ti dhe i kolegë dhe i shortaku. Gjagji mund të hyjë nga të njëta shkallë që hyjë këtë të tjerë. Po, pra kanë lënë një gjagji pensionist me skatë rrugëve, me shpi, me qera, nërko që ka paguar gjithë paratë. Nuk e hapin qelësat, jo pësejtimja, jo pësejtëndja, jo pëkati tëndja, jo pëkati tem, vari i hebet. O balo të hëngër tënja, të keqin e kena brënda. Hapi i parë. Kemi usuar drejt qytetit të Vlorës, ndodhemi në lagjën Pavarësia, e në fakt në këtë kompleksin këtu, zoti Memaj, në emër të bashkëshortes së tij, Hanife Memaj, ka bler një apartament të pozicionuar. Apartamenti së 6 në katin e 3 teknik, kati 4 nga toka, me sipërfaqe 82.1 metra katror, ku së bashku me hapësirat e përbashkëta plus 7.4, rreth 90 metra katror. Kjo kontratë është e vitit 2018, ku ju keni shkruar dhe të gjitha detyrimet e blerjes, më shumë se 35.000 euro, e
nga ana tjetër, nuk keni hyrë ende në apartament megjithëse ky pallat tashmë është i banueshëm. Çfarë ka ndodhur zoti Memaj? Unë që në 2018 ka bler një palëshpik këtu në këtë pallatin. Me ndatos Astrid Alushin. Kam paguar dhe parat të gjitha, i kam neguzuar, që sot e kësaj dite, sot e 6 vjetë, që unë qërësin e shpive nuk e kam të marrë. Me pretendimin se ata janë dy kolegë dhe kanë konflikt me një tjetin. Unë e paguar gjitha këto, kam të sot e 5 vjetë, rrinë shpi me qira. Ndërko, ju jeni pensionista të dy? Pensionista jemi të dy. E sa pension keni? E sa pensionin keni? Si mam 320.000 lek mam të dy. Të dy bashkë. E qëfar bëni ju me këto? 100.000 lek i një qiran? 100.000 lek i lëm për qiran e shpijës. 20.000 lek i paguam dita, 4.000 lek i paguam uj. I lakë ato, jemi detyruar që punojmë dhe punë më dhezë për të ndjerë. Bukën të nuk në dalën pensionit. Ju, a mundet të nga tregoni se ku e keni apartamentin këtu? Shkojmë? Po që të shofim, se dera mbyllur. Po të shkojmë të shofim njerë. Pra, ky është apartamentin? Ky është apartamentin. I kam pakua para të gjitha, dera është mbyllur sot e 6 vjetë. Shpetë, më salakatëm, i kalim të kë... Kompanit, folëm me njërin nga administratorët. E njërës për i kompanit. 4 hyret e atit, thot, kanë rënë ke mua. Po si rami non, nga qeli ranë, si të binë të 4 hyret e atit. Qofse pas ka rënë të 4 hyret e atit, jepi ti 4 hyret ka ti tatë, me sa metra jenë dhe ka i maroj. Po kjo nuk zhidhet kur... Qofse a i pas ka mordë, kanë rënë dhe ka të atit, ka të gjashtë, jepi janë ka të tretë, dhe ka që. Ka palate në mes Tiranës janë, jo një banor, janë një 300 banor që vinë vërdalë kështu për këtyre historive. Absurde. Ndiqeni. Në vitin 2009, dy firmat e ndërtimit, Clevis Construction 2007 dhe Duka SHPK u pajisë me leje ndërtimi, pikërisht për këtë blokun e palateve ku unë jam vendosur në zemër të tyre. Jemi në lagjën Pavarësia. Por, për të kuptuar se përse zoti Memaj nuk arrin të marrë çelësit e apartamentit të tij, që ka bërë prenotimin që në vitin 2018, ne patëm një komunikim me administratorin e Clevis Construction, pasi kontrata e premtim shitjes apartamentit është pikërisht mes zonjës Memaj dhe Clevis Construction 2007. Ne jemi dy firma që bashkunojmë atë. Kemi pas një kontradit me firmën tjetër, po të kemi jemi në gjykatë. Ati va të uka mërgjizo 3-4 kate janë, i ka bërë firma të uka 4 kate i kanë vërunë. Po? Disa yrje ku i kemi ndarë, të mbakë planimetrisë e noteria, disa yrje nga ta tja të karën të këmua. Disa yrje të mija të karën të kaji. Për fatë keqë e të kjo yrja e ti, zotrisë, karën e 4 kate ti ka bërë aji, firma Duka. Po për qëfar arsye tani penalizohet qytetari në qofë se ju keni mos marveshje me njëri tjetërin? Po pikërisë këtë duham të zgjidhim në dhe shive. Zotrisë, këtë yrje në tjetër thotë këtu dhe unë nuk luaj. Se po të ndëron dhe me njëri e tjetër, nuk bëj fjallë farë fare për brënda javës futet brënda. Si janë 15 yrje të mija të atit, si që janë dhe yrje të atit të këmua. Nuk e morët dhe shumë me telefon, oke. Okay. Erdi në vënd tekniku, i ndërtimi që kishë bërë nga shpjegon qartë e pazër. Se ne kishim këto katët këtu, a i ka këto katët lartë, përse ka... Bota përgjithisht ndërton me kula. E marvesh, po. Hey. Kurse jo, ne ndërtojmë, do të ndërtojmë vertikal bashkëpunim. Çka ke të Claudia? Po, okay, vi mos e fut pamendje se tregon ditë që lëre të ne mundohemi ta fshehim ti e tregon. Kurse mos të dekonspiratësh. Që do thon, ne stopi e kupton. U tani një moment, shoqë që është duke kruajtur veshin, a rregulluar flokët, a kështu jo. Kur është? Atë lutem. Prap, duhet bëj një pyetje. Kto janë 4 katë pallati? A mund të qëllojë që ky kati i tretë trashkasi që kanë kati i parë dhe kati i parë jo, kati? Jo kati, një apartament. Një apartament. Sa e ke pa Tetris? Ë. I ikën njëri dhe ikën bien të gjithë. Po nisi me fundin e lirë. Edhe un thoja pse gjithë këto vite, po. Velinat marrin një vit. Po. Një vit më bur. Një vit, një vit. Se vallai, s'man mo. Se vallai ari këtë moshën e pjekurisë. S'man. Dijeni teknikun.
Vijojmë të qëndrojmë në ambientet e pallatit këtu në Lagjën Pavarësia, është bashkuar me emisionin Stop Tekniku i firmës Klevis Construction, zoti Hysen Vreka. E në fakt ju kërkuam zoti Vreka për të na shpjeguar në mënyrë fizike, le të themi, se çfarë ka ndodhur me këto apartamente që një pjesë i ka një firmë, një pjesë një firmë tjetër, e ndërkohë i penalizuar është zoti Memaj që për fat të keq ka mbi 5 vite që qëndron në shtëpi me qira. Atëre, jemi korrekt flasim për këtë hyrje që kemi përball? Po. Kjo hyrje që bash është ndërtuar nga dy firmat. Klevis Konstruksion dhe Duka SHPK. Zoti Memaj ka kontratën me Klevis. Me Klevis, po. Po. Por problemi është se firma Klevis ka ndërtuar katin e parë. Ndërtim katin e 6 të 7 të 8. Po. Firma Duka ka ndërtuar katin e 2 të 3 të 4 të 5. Dhe më 4 ka dhe i, 4 ka dhe ne. Punimet në dyqanin dhërë bashta. Dhe hyrjet që ka firma Klevis, që është situr zotëris, qëlloj që ka ndërtuar, katër që ka ndërtuar firma Duka. Dhe bjemi të rëtuar firma Duka me shkesa me avokat, me për dërëtuar dërëtuar qesat, ka rëth 3 vjetë, 4 vjetë që ka punë. Nuk i dozon që është ato. Ndërko, edhe ju besoj që mba një qelësat e apartamenteve të ti? Po, s'ka ti marrë, po, ta ti i kene, i këmë duaj që ti të këmbej, ata jasë vidi marrin. Pra, ju jeni vetë ofruar që ti këmbeni? Palati duke që është lënë në një mënyrë i papërfunduar. Këto katët kujt janë përgjithësi që duhet ishin rregulluar? Te ky kat i parë ku jemi ne. Këtu jemi të përbashkët. Është i përbashkët. Gjithmonë punimi i kemi ne, gjithmonë ai. Sikish boshki i lidhur me energji, boksi aty është pa energji. A pra ju e keni sjellë energjinë për apartamentet tuaja? Po kanë bërë fillet ata thjesht. Shif këtu kanë çfarë për se elikën se s'ka paguar për pagesën. E kanë dhënë firma Klevis. Pse e ka bërë Klevis? Këtë katin këtu. Po. Është me ujë, me drita, me i e kanë edhe kodë, edhe të kemë gjithë edhe thasë dhe ujë që i kanë këtu. Katë i tjetër, është i firmës Duka, këtë katë i lartë që në gjithemi. Kjo është i Dukas? Po. Këtu nuk ka asë energji, asë ujë? Po, po, asë ujë, asë energji këtë. Të katë i tyre. Këtu apartamentin për që zoti Memaj të marri? Po, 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 këtë apartamentin për që. Të nënës dhe të njerëkës, le të themi? Normal, ashtu. Pra kjo pjesa këtej është ndërtuar e gjitha nga juve, nga Klevis Construction. Ndërsa kjo pjesa këtej nga Duka. Duka SHPK. Vetëm te ky pallati këtu jeni ndar 50-50. Gjithë me punime Klevis, gjithë me Duka. Deri tash i dëgjuat njërin në kompani, se njëri nga ndërtuesit që dikur ishin ortak. Kalojmë këtë tjetri që thotë lart ka një ndërtim pa leje, thotë ai. Çka bën që bashkia mos të vitë na bëj kolaudimin. Dhe unë s'mund ta fuz dot xhaxhin brenda, thotë se xhaxhi rreshket. Kjo ishte ajo pyetja që bëra në fillim për Betëshi. Po këta të tjerë që kanë hyrë nuk rreshkasin, nuk mbani përgjegjësi ju dhe ndërtuesi tjetër për këta që kanë hyrë në pallat. Me pas ka një ndërtesë pa leje. Pa kolauduar, jepni më çelca xhaxhit aty mrena se gjinofmër. Po jepni më jetë të ca ditë në ato apartament që keni që ka paguar dhe legët gjitha. Po çfarë? Po si jam atë çelcat për çfarë arsye? Këti probleme njëri tjetrit, po zgjidheni me para, me lekët që i merrni, që keni marr xhaxhit, më takon për dhën 40.000 euro, ja ku i ke lekët dorë, se ta zotin, lu zotin që mos të ketë dhën dikush tjetër, me që kanë vajt çmimet në Vlorë. Ah, ka dhënë njëri 75.000 euro thua. Mund të jetë dhe kjo. Dijeni pak. Në thuaj që 4 kate janë bërë nga Klevis Construction dhe 4 kate të tjera nga Duka SHPK. Për të qenë të paanshëm, kërkuam dhe versionin nga ana e ortaku tjetër i Duka Construction SHPK. Dhe në fakt, në ndalesën e parë pranë zyrave, morëm përgjigje negative. Më falni, më tha zotria që nuk dëshiron të komunikoj me ju, ka shumë mund të ndihmoj. Vetë zoti Duka tha këtë? Po, që t'i bëjmë? Zoti Memaj, për qënë transparent, ne kërkuam që të flasim dhe me palën tjetër, me ortakun, zotin Adhurim Duka, e në fakt, me sa duket ajo që ka i tha punojësit, ishte që të mbylli zyrën dhe të largohet. Sigurisht ne si Stop nuk mund të alini me kajsh, gjetëm numërin e kontaktit të zotit Adhurim Duka të firmës Duka SHPK dhe patë një komunikim me telefon me të. Ku në fakt, problemi kaloj një tjetër nivel, pasi si pas zotit Duka, kemi një ndërtim paleje në katin e 8 të këti palate. Qelsat i keni juve? Po nuk mund t'a posedosh, dhe isa të bëjmë ati në kolaudimin, sepse po t'i ndodhe një gjasë a i zonjës, aty në atë të rëshjasit të vritet e shkallës, edhe pse e ka për kontratën me Klevisin,
në përgjegjësinë e mbaj dhe unë. E qartë, pra ju jeni duke ruajtur qytetarin në këtë rast? Jo, nuk po ruaj qytetarin, po ruaj veten time. I vetmi mënyrë që unë të bëj presion është kjo, i them zotëri, kthej objektin sipas lejes së ndërtimit, sepse kanë ardhur tre grupe që duan të bëjmë me kërkesën time për të bërë aktin e kolaudimit dhe të shfrytëzimit, dhe nuk na i bëjnë sepse thonë ju keni dalë nga leja e ndërtimit në katin e fundit lart. Pra na thuhet nga ndërtuesi që nuk lejohet të bëhet kolaudimi pasi kanë dalë nga leja e ndërtimit. Për këtë arsye sot po interesuan në Bashkinë e Florës. E në fakt përgjigjja është që asnjëra prej firmave të ndërtimit nuk ka bërë kërkesë për kolaudim të pallatit. Dhe në këto kushte, mbetet të themi që konflikti është mes dy kompanive të ndërtimit dhe i penalizuari në rastin konkret është qytetari, i cili duhet të presë që të përfundojë ky konflikt dhe procesi gjyqësor në mënyrë që të marrë apartamentin tashmë të paguar. Sigurisht, ngelet në fund fare ajo shpreha shqiptare që më vjen keq që ekziston, por që është që keni gjetur atë xhaxhin. E urt, pensionist. Po, qytetari shkreti do të jetoj. Po. Se shumë po tishte një shok nga Korça. E nga Korça po. Nga gjithë Shqipëria më nga Kuksi, nga Puka, nga çuna që i sqarojnë gjërat që ditën e parë. Po, po. Ta kishte vetëm aty Chelsin. Pa ndërtu palatin, i kështë dhe në qështë në derës. Habi, vetëm atyri si luviz, as shpi, as qmimi, as i gjofarë. Si, jo, është, janë burra, kanë fjallë. E burri lidhet mas fjallë, është gjenë tjenë. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, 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 bravo. Okej, atëre, një nëna që dikur para ca viteve ishte 61 vjeçë, sot është 75. Në gjithë këto vite lumiku i ka kaluar me stresin e madh të ca parave që i dha dikur borx, ka menduar të ndihmoj dikë, borx. Mirë, po si mori që si mori dot. Përveç e një pjesë, sot ka dhe 15 milion lek pa marë. Sa ka dhënë? 25 milion lek ka dhënë. U të tyrua shkotën në noter të bëndën pas i dha borgjën dhe nuk përmerte për aktin e këthimit parave. Më pas vajtë në gjukat, gjukata i dha drejti që përmbarim shkëtëror. Ato ja njënin borgjën. Pa, pa, pa. Anë që do shesim shkëtë të diapit. Në përmbarim shkëtëror durës ka kaq vite që hapa, zonja, që kërë shkëndë dënuar me jo me burg, me që e thënë këto, me shërbim prove. Me punë në komunitet, a ku dhjën të rrimë pemë të dorësit, a ku dhjën që atë bëhem, po që e pasere ndërën vendodhin e tyre, jo po Itali, jo po Spanje, po Francë. Edhe nëna nuk ka moshtin ndjekin në për këto qytetet europiane, tani se... Tjetër se nëna... 75 vjeqë. Ato para e thot i kisha për pensionin tim, dhe 25 milion lek, nuk jam pak. Sepse duke logari që një pension me sadarish është 1 milion e gjysë, këshu 150 mil lek, janë 1 milion e 800 lek në vit, 10 vjet janë 18 milion lek, kështu që kishte goxha aty brenda për të jetuar nëna këtë periudhë në saj të pensionit. Do thoni ju ku t'i gjej nëna? Shteti ka mekanizmet e tij siç është përmbarimi, ndash privat apo ka sistemin TIMS. Po ku jeni? Po një kërkesë. Çfarë prona shkeni? Çfarë makina shkeni? Pagat ku i keni? Ndalodhi leta saj minimumi etik që është 100.000 lekë, 120.000 lekë, ai sa merr pension nona. Pjesën tjetër merret të bëhet. Kjo është historia e një nëne në Durrës. Absurde, por nga jo korrektesa e atyre që e morën pa ato zaten këtë punë bëjnë në Durrës, dhe nga pa aftësia institucionale për të kthyer paratë zonjës që i ka dhënë me dy duar dhe s'po i merr dot as me kom. Dijeni pak. Problematika rrasë nga ka sjenë në qytetin e Durrësit do shkojmë të të takojmë 75 vjeçarin e cila para 14 vitesh, konkretisht në vitin 2010, ka rënë prej e mashtrimit të dy shtetasve, nën e Bin, Nexhmi e Maze dhe Enkelejda Hoxha. Në 2010 i kanë marrë më shumë se 26 milion lek të vjetra, e që në fakt sot pas 14 vitesh vjojnë ende, mos t'i kthejnë rreth 15 milion lek të vjetra. Historia është kjo që do na tregoj zonja. Në 2010, një shoqja ime, nën e Bi, më kërkuan disa lek borç për një nder që më kishin bërë dikur. I dha 18 milion lek nga banka dhe më vonë përsëri më kërkuan sa lek
i dhash një 60 milion që i kisha të miat dhe më morëm përsëri në telefon për 1300 euro të fundit që kisha. Dhe më thanë që do shesim shpinë që kemi në Itali dhe do t'i japim lekët. Më merë një telefon, ja, gati shpia për të shitur dhe shpia nuk ekziston të fare. Atëhere, në 2011, mbasi i kuptova që më kishin mashtruar nën e bi, vendosa dhe i kapa të bijen për para dhe e qova tek noteri. Ajo duke u lëritur në për rrug, thërriti të jëmë në telefon, erdi dhe e jëma dhe hartuam një kontrat huaje tek noteri. Në përmjet kësaj kontrate huaje, ato ranë dakord që të më paguani çdo muaj nga 600 mijë lekë të vjetra. Më paguan prej disa vitesh dhe pastaj u zhdukën fare. Kjo është arsyeja që në 2018 ju ju drejtuat gjykatës së Durrësit për shumën e mbetur rreth 15 milion lekë të vjetra. Po, por atyre mend nuk u erdhën, prandaj vendosa që të shkoj tek përmbarimi. Kur ka qenë kontakti i fundit që keni patur ju me zonjën Nexhmie Mazë Tahiri? Kontakti i fundit e kam pasur tek përmbarimi në qershor korrik më duket të vitit 2020. Nga 2018, 2019 apo 2020, kur ju keni patur takimin e fundit dhe çështjen ja kishit besuar zyrës përmbarimore shtetërore, a ka patur ndonjë para të kthyer tek ju? Jo, as kontakt, as para, as telefonat, as gjë. Mosha ime sot është 75 vjeç. Kam qenë 61 vjeçe dhe sot jam bërë 75 vjeçe dhe ato lekë që i kisha ruajtur për pleqërinë time nuk jam në gjendje t'i marr dot. Nëna shkret. Ka menduar të bëj mirë dhe ka gjetur keq. Prandaj s'ka, nuk Do të ardhë një ditë që së... Qa të themon, dhe që s'ka të lutëm, nuk... Ose të noteri... Të noteri, po që të legë garanci i shpinë. Peng, pronë. Pronë, në komendi që s'më shqedhë legën të datë... Sekuestro preventive është fjalla. Përmora, që të kejën, mu shëgojën. Përmbarimi shtetëror Durrës, akoma nuk ka intraçadë, si thënë Shqipën... Nuk ka gjurmuar asë një pasurit të këtyre. Asë një pronë, asë një pasurit të këtyre, sepse lëvizin... Pra këto kudoj që shkojnë janë me çanta, me lek, me vetë. Bravo. Folëm me bashortin e zonjës, vajzës e zonjës, janë në Itali, sa e morën veshë është Dominika Brektar nga misioni Stop Tak në në mylli. Që do bëhet të punë? Po pra po, po të dojë. Po të dojë, përparua si mirë. Shqyrë i bën një kërkes bankave, sistemi TIMS, dhe në momenti që ato hynë e dalin portin e Durrësit, do të zonjë dit pak ajo gabinë atje se kërkosh, këtë sa para për t'i dhënë, po jo po, ajde, ajde. Edhe ma e, o sa mirë bërë që erdhe, të ardhë fix në to. Zonjë këtë sa para për t'i dhënë, o sa mirë ma kujtove se kisha haru me këto legë. Me që rafjala me që u kujtove në t'i rriqik. Dijin i pak. Pas denoncimit të bërë nga zonja në Stop, jemi drejtuar me një kërkesë zyrtare zyrës përmbarimore shtetërore Durrës. Pasi është regjistruar kërkesa e palës kreditore kundrejt dy debitoreve, Nën e Bi, Nexhmie dhe Enkeleda, zyra përmbarimore Durrësit ka marrë të gjitha masat me kërkesat e kryer në institucione të ndryshme për të kërkuar kështu pasuri të luajshme dhe të paluajshme. Për fat të keq, kjo ka ndodhur që në vitin 2019 e sot në vitin 2024 ende nuk ka një përgjigje pozitive për pasuri të luajshme apo të paluajshme në emër të zonjës Nexhmie dhe bijes së saj, Enkeledës. Alo. Si kaluat? Mirë, faleminderit. Të lutëm, kam siguruar këtë numrin, sepse duhet flasë me Enkeledën. Enkeleda Hoxha, mos gabojmë është bashortja juaj? Enkeleda Hoxha? Vajza Nexhmies? Vajza Nexhmies? është bashortja juaj? Pa. Të lutëm, ku mund të gjejë zonja Enkeleda? është Itali. Është në Itali. Ju keni dieni për atë borxhin që kanë së bashku me nënën e saj kundrejt një zonje këtu në qytetin e Durrësit? Jo. Nuk keni dieni. Nuk keni dieni as për borxhe të tjera që kanë të dyja së bashku? Kush je ti ona që më bëu pyetje mua? Unë jam Dominika nga emisioni Stop Zotre. Dhe nëse Enkeleda është aty, më mirë të takohemi dhe ta flasim nga afër. Stop ka zbuluar një vendim të vitit 2017 të gjykatës së Durrësit ku Enkeleda Mazë sot mban mbiemrin
Engelejda Hoxha është dënuar me 1 vit e 6 muaj burg që më pas është konvertuar në shërbim prove nga gjukata e Durrësit. E në fakt, me sa duket kjo histori është e përsëritur, pasi jo më larg se në vitin 2018 në Nebi bëjnë të njëjtën gjë me zonjën drejtuar në emisionin Stop. Dhe mënyra më e mirë e tyre është të humbin gjurmët, duke mos patur një adresë në Shqipëri dhe duke justifikuar që janë emigrante në Itali. Sepse ata në Itali kanë kartë identiteti, kanë permesso di soggiorno, kanë llogari bankare ku marrin rrogën se... Certo, e Itali certo. Si e pushmo në të zezë. Tu të stipendio che c'hai lì, il metallo paghi qua. Përktheje qik... Claudio, përktheje pak ti? Gjitha gjëra që ke atje i pagutu. Claudia bëri një fytyrë sikur realisht e di italishtën. Ma thuaj edhe një herë. Ma edhe një herë. Edhe një herë se të dëgova mirë. Në fundit kua, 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 kua. Ah, bravo. E, natën e mirë përshëndetje, shihemi nesër mbrëmë. Natën dashur miq, fjeçi rehat. Tani me lot, ë. Haj, shiko. Edhe PS. Post scriptum. Mos i vishni më, e di ç'është post scriptum. Sigurisht që e din, prandaj po qesh. Bëhet një qipë kësë poshtë. Po, poshtë? Rejke vëmënde. E në... E? Jo, ajo pësë do të thotë poshtë kërkëm. Ti kishni, ti shkataroni, ti hidhi. Ose qojni ki marënteti mbretresha Gjeragjin ku i morët. Qojni atje. Thriti. Flonza? Flonza. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.